Claudio para pak ditë shpësoi një traumë në sy që i rrezikoi seriozisht shikimin. Dhe shikoi djalin me gjak. Tha nuk shikoi nga syri. Çfarë bëra? Prapa thonë me tikë. Po po vetë tikë. 11 vjeçari u nënshtrua një ndërhyrje të vështirë kirurgjikale në Universal Eye Hospital pranë Spitalit Amerikan 3 në Tiranë. Në shtetë pandemi, një qepje, pastaj ka bërë djali 8 ditë mjekim në 3 herë në ditët. Mas 8 ditës, doktoresha më thotë që neve këtu bërëm sa mundëm, nuk e bërëm do të këtë ndërhyrje të djali të uaj se shumë traumërante. Duhet të shkoni i shtetit, po paga është e kushtueshme. Pandëroi qendrën e syrit të spitalit amerikan që më morë përsipër për të bërë djalin në operacion falas. Kirurgu i njohur indian Nishant Taneja shpreson se pas 2 muajsh Claudio do të rikuperohet plotësisht. It's a difficult type of surgery, but complicated and will need to use silicone oil also and lasers and vitrectomy surgery will be performed for this. For the boy, surgery was quite uneventful, without any problem. It went quite well, and I was able to successfully attach the retina. And we hope, with the recovery time of 1 or 2 months, he will be able to see quite good and almost as normal as he was before. Në Universal Eye Hospital, trajtohet çdo lloj traume syrit brenda pak orëve. Mjekët garantojnë rezultate maksimale. At Universal Eye Hospital, we have a fully dedicated team. We have a separate ocular trauma center within Universal Eye Hospital in American Hospital 3. We have a team of doctors dedicated for the emergency repair. Anytime we have any patient with the severe trauma, we do the primary repair maximum within 12 hours of the trauma. And after that, we plan for the reconstructive and rehabilitative surgeries. Kirurgu Taneja thekson se për të menaxhuar saktësisht një traumë të rëndë të syrit, e rëndësishme është trajtimi hap pas hapi, dhe në Universal Eye, mjekëve të huaj dhe vendas, ju vinë në ndihmë aparaturat bashkohore.